Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. E di që ka pak kohë nuk kam nxjerr video, por sot dëshiroja që të krijoja një look për make-up, meqense s'kam krijuar kohë të gjatë. Dhe tash pse mos ta krijoj edhe një video, por gjithashtu desha që të tregoj edhe një produkt. Kësh produkt për një gjë që kam marrë, dhe është kjo. Kjo krijohet, mendoj unë, se kjo krijohet nga epoxy, me sa kam parë video në YouTube. Kjo i krijon të një vajzë nga Macedonia, dhe mund ta bëje si të shiron ti, me ngjyra, me këto sën transparent, ose e bën si don ti. Por, këto i përdorin për të vendosur një gjan çaji ose një gotë ose për mysafir. Por unë e mora vetëm një dhe këtë dua që ta provoj se si mund t'i përzim foundationa. Mos ta bëjmë në dorë, por ta bëjmë këtu. Atëherë faleminderit shumë për komentet që më keni dërguar gjatë këtij rrugëtimi në YouTube që kam nxjerr video. Normal që do të ketë edhe komente pozitive edhe ato negative. Por, faleminderit shumë, gjithsesi, për secili. Atëherë, për make-upi do të bëj, por mendoj, është që të krijoj një make-up që e kam parë shpesh në për Instagrame. Ka bërë më duket Selma. Diçka e tillë. Atëherë unë do të filloj me fondatinën. Për fondatin kam zgjedhur këtë të Colourpop dhe të Maybelline. Janë dy ngjyra të ndryshme. Do ta miksoj tani këtë. Tani do të vendos concealerin e Maybelline. Tani për vizim të syrit do të përdor një ngjyrë lila. Ngjyra Love it. Tani do të bëj një cut crease. Do ta theksoj pak më shumë.
Okay, tani do të vendos gjurme shkërtim gjatë kësaj pjesës që është bosh të Galaxy që quhet. Do ta vendos me këtë furçën nga Huda Beauty. Nga Anastasia Beverly Hills. Tani për rrët betullës do të vendos pak highlighter. Do të përdor këto të Azeredos. Qërpikët. Por para se të vendos tani qërpikët, do të vendos pak eyeliner nga Colourpop. Sa u përke këtyre qërpikëve të Azeredos, mund të porosisni vinë edhe në Makedoni, më duket se vinë, më duket se shkojnë në të gjithë botën, dhe mund t'i porosisni, mund të përdorni kodin tim Lesha 10, dhe mund të keni 10% lirim në qërpikë. Doll, tani që vendos, janë fantastike, nuk janë shumë të rënda, janë naturale, janë të gjata dhe mund të përshtatësh në të gjithë luket që ti krijon. Dhe mbi të gjitha këto qërpikët doll janë shumë të rehatshme për t'i vendosur dhe nuk pengojnë fare. Dhe për poshtë do të vendos një nuancë kafe e hapur. Tani, për buzët, do të vendos këto të katrisë. Demi Matte 030 dhe Catrice Lip Foundation. It's all about humanity. Atëherë, ky ishte luku për sot, shpresoj që ky luk të ju ketë pëlqyer dhe mos harroni të më ndiqni në Instagram, më bëni like video dhe subscribe kanalin. Mund të më thoni edhe çfarë të krijoj në videon e radhës, nëse keni ndonjë gjë që të shironi ta shikoni nga unë. Vazhdo të jemi në videon e radhës. Bye!